Disa qindra qytetarë të Ulqinit në Mal të Zi pronarë të gjirit e njohur të Valdanosit protestuan dje pas dite duke kërkuar kthimin e pronave të tyre të mbështetur nga shoqata e ullishtarëve të Ulqinit dhe Këshilli për kthimin e pronës. Protestuesit paralajmëruan se do t'i drejtojnë gjykatës ndërkombëtare të Strasburgut nëse qeveria e Malit të Zi nuk anulon vendimin për nisjen e procedurave të privatizimit të Valdanosit. Gjiri Valdanosit është një nga më të bukurit e bregdetit malazez, i njohur edhe për sipërfaqet e mëdha me ullishte. Rreth 30 vite më parë kjo zonë u konfiskua nga ish-qeveria jugoslave me pretendimin për të shndruar në një bazë ushtarake. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Pullum Sulo, ishte dje në Ulqin dhe na dërgoi këtë kronik. Tubimi protestues i banorëve të Ulqinit, një prej qendrave më të rëndësishme të shqiptarëve në Mal të Zi, drejtohej kundër një vendimi të qeverisë së Mal të Zi që e vlerëson gjirin e Valdanosit si pronë shtetërore me interes publik, duke nxjerrë atë në proces privatizimi. Në protestën e tyre, banorët e Ulqinit u shprehen se Valdanosi është pronë e qytetarëve të Ulqinit dhe një nga zonat më të bukura të bregdetit të Mal të Zi, zonë kjo e njohur edhe për kultivimin e ullinjve. Sipas protestuesve, rreth 30 vite më parë Valdanosi u konfiskua nga qeveria ish jugoslave me pretendimin për ta shndërruar në një bazë ushtarake. Të mbështetur nga shoqata ullishtarëve të Ullirit, Këshilli i kthimit të pronave në Valdanos, komuniteti musliman dhe ortodoks, gjatë tubimit të tyre protestuesit kërkuan kthimin e pronave. 421 rënd të ullin në kaj marë në Valdanos, edhe tash kërkom drejtin ton. Shteti i Malit të Zi, i cili pretendon të hynë në Evropë, besoj që jo duhet, po është e domosdoshme na i kthejnë pronat. Kërkesa njën Malit të Zi është që me këthy, me na leju e me na këthy pronët të tona. Me na trejtu një sej si në kanë trektu komunat tjera. Me na këthy bregu një detit. Kryetari shoqatës ullishtarve të Ulqinit, Gjevdet Cakuli, tha se Valdanosi është dëshmi e traditës së shqiptarve për kultivimin e shekuj të ullirit. A i shtoj se qytetarët të Ulqinit do t'i drejtojnë gjukatës ndërkomtarët të Strasburgut nëse qeveria e Mal të Zin nuk u akthen atyre pronat në Valdanos. Këta 30 vjetë e fundit treguan se as pushtetës, vendas, as të republikës nuk kanë ditë me kultivu. Ju mund të shifë një poshtë si dëshmi se këto ulli janë të devastum, janë të rënum, mirë po për fatë mirë si shtomë ne kur do që t'i këthesh ullinit ajo të pretë si nën edhe mund të revitalizohet edhe shpesoj që së shpejti spaku me gjykatën e Strasburgës këto ish pronart edhe trashëgimtarët e tyre do të hyjnë në pronat e veta ose do të dëmë shpërblehen për atë dëmë që është bërë. Protesta e mërmshme në Valdanos të Ulqinit u mbështet dhe nga deputeti shqiptar në parlamentin e Malit të Zi, Gens Niman Begu. Prania ime në këtë protest është edhe dëshmi që partia jonë në parlamentin republikan do t'i përkrah kërkesat e pronarëve të ullishtes së Valdanosit dhe kërkesat e tyre absolutisht do të bëhen edhe kërkesat e Forcës Re Demokratike sepse e kemi vlerësuar me kohë që prona është gjë shenjtë. Ne Gjevahirin e Rivjerës Ulqinit të Valdanosit duhet të mbrojmë me çdo kusht dhe besojmë që kjo protestë do të ketë si rezultat që edhe më tepër të gjithë strukturat qofshin të politike, jo qeveritare të angazhohen në kthimin e kësaj prone. Në përfundim të protestës së tyre paqësore, banorët e Ulqinit i drejtuan një kërkesë pushtetit republikan dhe kuvendit të Malit të Zi, përmes të cilit kërkojnë kthimin e pronave të tyre në Valdanos dhe ndalimin e procedurave të mëtejshme për privatizimin e kësaj zone. Për Zërin e Amerikës, nga Ulqini, Pëllum Sulo.